Mirë mbrëma të gjithve nga Riyadhi, nga Arabia Saudite. Si që dini, sot sollëm lajmin e mirë për Kosovën, që Siria e ka njohur Republikën tonë. Është një lajm i jashtëzakonshëm sepse bën bashk dy shtete në krijimin e marrëdhënieve diplomatike dhe marrëdhënieve ndërshtetrore, dy shtete që kanë vuajtur shumë nga luftrat të tmerrshme, dy shtete që kanë humbur shumë, dy shtete që kanë sakrifikuar shumë, dhe nëse është një popull që vërtet e ka njohur sakrificën e popullit të Sirisë për liri, është pikrisht populli i Kosovës. E kemi parë se sa shumë kanë vuajtur të gjithë, përfshi fëmijët më të pafajshmit, sepse edhe Kosova ka pasur përjetime të ngjashme me shumë humbje gjatë luftës. Prandaj sot ky akt i vendosjes së marrëdhënieve diplomatike dhe ky akt i njohjes ndërmjet Republikës së Kosovës dhe Sirisë është më shumë se sa njohje e sovranitetit shtetëror, është edhe njohje e sakrificës së gjatë të popujve tanë për liri, dhe njëkohësisht është një shprehje për kushtimit tonë të fortë që të punojmë bashkë me Sirinë, që të hapim kapituj 3 të bashkëpunimit, dhe po ashtu që edhe ne ta mbështesim popullin e Sirisë në procesin e rindërtimit të shtetit të tyre. Meqense Kosova ka shumë përvojë për gjatë më shumë se 2 dekadash në ndërtimin e institucioneve shtetërore, në ndërtimin e demokracisë, dhe natyrisht kemi shumë çka për të ndarë me popujt që kanë të kaluar të ngjashme dhe dëshirojnë që të zhvillohen, të prosperojnë dhe të ofrojnë të drejta të barabarta për të gjithë qytetarët e saj. Do të ketë natyrisht edhe shumë lajme të tjera të mira në muajt që vinë. Ne do të punojmë pa ndalë në mënyrë që Kosova të forcohet në arenën ndërkombëtare, që ta ketë vendin që e meriton në mesin e kombeve të lira. Edhe njohja nga Siria nuk ka ardhur brenda natës. Ne kemi pasur takimin e parë me presidentin e Sirisë në muajin prill, dhe që nga atëherë ekipet tona janë në kontakt për të përgatitur ecjen përpara të dy shteteve tona, dhe sot ky akt i njohjes së ndërsjell u realizua me ndërmjetësimin dhe me mbështetjen dhe leadershipin e princit të kurorës dhe kryeministrit të Arabisë Saudite, Mohammed bin Salman, i cili është një përkras i jashtëzakonshëm i Republikës sonë. Siç e dini, Arabia Saudite ka qëndruar me Kosovën për gjatë dekadave, është një shtet që gjithmonë na ka ndihmuar, dhe dua edhe një herë t'i falenderoj nga zemra për mbështetjen që e treguan për gjatë këtij samiti, që rezultoi edhe me njohjen nga Siria, dhe për mbështetjen e vazhdueshme që e japin në çdo sektor. Pjesëmarrja jonë në këtë summit ka qenë e rëndësishme përtej takimeve bilaterale. Në këtë vizitë përfshi takimin me princin e kurorës Arabisë Saudite, pastaj me president të shteteve të ndryshme, kishim mundësinë edhe të flasim në panelin e liderëve, të takojmë udhëheqësit e agjensive kryesore për investime publike, dhe kemi diskutuar për mundësi të shumta të cilat do t'i hapen Republikës sonë në bashkëpunim me Arabinë Saudite. Siç e përmenda, bashkëpunimi me aleatët tanë gjithmonë sjell rezultate të mira, prandaj do të ketë edhe shumë lajme të mira në të ardhmen, dhe ne do të punojmë pa ndalë në mënyrë që Republika jonë çdo ditë të forcohet, në mënyrë që qytetarët tanë çdo ditë të kenë mundësi më të mëdha që të realizojnë ëndrat e tyre dhe të fuqizohen brenda dhe jashtë vendit. Pra kjo ka qenë edhe vizita jonë. E di që shumë kanë pyetur pse jemi në Riyadh në këto momente. Tash besoj e dini pse. Ka qenë një vizitë jashtëzakonisht e rëndësishme, një vizitë që ka fuqizuar partneritetet tona, në radhë të parë me Arabinë Saudite, por njëkohësisht tani edhe me Sirinë, shtetin e 120 që e ka njohur Republikën tonë, por edhe me shumë shtete tjera që jemi takuar, përfshi shtete jo njohëse, dhe rezultatet e të gjitha këtyre diskutimeve, frytet e gjithë kësaj pune do t'i shihni edhe në të ardhmen. Shihemi nesër në Prishtinë, ku natyrisht vazhdojmë punën tonë për fuqizimin e shtetit tonë, për mbrojtjen e të drejtave të gjithë qytetarëve tanë.